Jemi rikthyer në studio po ndiqni Scan Live. Ministri i Financave dhe Ekonomisë zoti Ervin Mete ka marrë pjesë në ministerialin forcimi konvergjencës socioekonomike mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të ketë një proces sa më të përshpejtuar të integrimit në BE. U mbajt në Shkup ky ministerial. U mbajt në Shkup, ka qenë prezent Ministri Mete, kam një lidhje të drejt për drejt me Skype ekspertin ekonomisë Maqedonia e Veriut, zotin Abil Baushi. Zoti Baush, faleminderit për këtë lidhje të drejt për drejt. Mirëdita, faleminderit edhe ju. Mirëdita, kënaqësi ju kemi në këtë lidhje Skype në Scan Live. Zoti Baush, si e shihni këtë plan të ri të Bashkimit Evropian për të ndikuar në përshpejtimin e integrimit vendeve Ballkanit Perëndimor në BE. Çfarë ka ndryshe? Ka plane vazhdimisht që vijnë për përshpejtuar procesin e integrimit. Ka formula të ndryshme. Kemi një ministerial që u mbajt në Shkup, ku prezantua plani i ri rritjes për Ballkanin Perëndimor. Kemi procesin e Berlinit, ka një sër nismash, po gjithmonë mbetet pak e paqartë diferenca midis tyre dhe impakti real. Si e shikoni ju këtë plan të ri Bashkimit Evropian për të nxitur integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE? Kështu, kjo është një vazhdimsi e procesit të Berlinit. E dini pse e them këtë, se kur filloi procesi i Berlinit, njësoj u fillua me një llogari të parave të njëjta si kjo që është, që ju jepet vendeve të Ballkanit Perëndimor, atë ishte 5 miliard, tash bëhet 6 miliard, e njëjta shumë. Mirë po diku nëse e shohim atë pjesën historike, ekonomike, diku në mes të këti procesit të përlimit u mundua të imponohet një iniciative re, një Open Balkan, që ishin bartës të projektit ishte kryeministri i Shqipërisë dhe i Serbisë, diku ky projekti u tregua jo i aq i suksesshëm që mund të zëvendësoj procesin e Ballkanit, dhe kështu që unë e shoh një kontinuitet të Unionit Evropian që këto vendet e Ballkanit Perëndimor, këto 6 shtetet të Ballkanit Perëndimor, ti vendoj në një moment, në një model ekonomik që të mund të filloj të bëj përshpejtimin e tyre ekonomik, duke firmuar nga reforma, duke filluar nga krijimi atë tregu të përbashkët që mund të jetë konkurues në vendet evropiane. Kjo është një proces, kjo është një kontinuitet i procesit të Berlinit. Dhe me thonë, kjo është ajo që do t'ju japë në ato klastere që do t'ju hapin edhe Shqipëria edhe Maqedonia, do t'ju japin një farloj boost, një farloj përshpejtimi për të mundur ata të jenë ma për këtyre reformave. Dhe nga ana tjetër, këtë procesin, këtë projektin të cilën e kishen, si të them, një farloj autoktonie të vendeve të Ballkanit, por që une e them me të gjithë përgjithësin time se nuk funksionoj Open Balkan që ta lej disi anësh. E qartë, cilat janë shtyllat kryesore dhe sa e rëndësishme është agenda e reformave si pas ju sot i Baush? Ne në momenti ku të fillojmë të hapim negociatat edhe shteti edhe Shqipëria, aty do të fillojnë të krijojnë ato reformat e vërteta, mendoj, të cilat i mungojnë që të dy shteteve. Është jashtëzakonisht shumë. Nuk është sasia e parave ose shuma e parave që jepen për këto investime, sepse ne i kemi pas këto edhe në çdo kohë kemi pas parat nga Unioni Evropian nëpërmjet fondeve IPA ose në përmjet fondeve IPA dhe tjere tjere, vetëm nuk kanë qenë administratat tona dhe shtetet tona të gatshëm që të jenë pjesë atyre reformave të rjekin këto para dhe mandej këto para të shfrytëzojnë për reforma. E tash, ky moment është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, për arsye se Unioni Evropian më kërkon rezultatet të caktuara, nuk është më në atë pjesën vullnetare që u alen shteteve nëse doni ose nuk doni, por në këtë moment
në shohim një iniciativë jashtëzakonisht shumë të madhe nga Unioni Evropian që në këtë proces të mundet këto shtetet e Ballkanit Perëndimor të fusë edhe në aspektin reformues të fillojnë të krijojnë reforma në shtetet e tyre nëpërmjet parave të cilat do të na i dërgojnë, por edhe të mos jetë më kjo në mënyrë simbolike, por të jetë në mënyrë në një farë lloj aksioni për të bërë ndryshim. E tash, sa janë këto shtetet tona tash të gatshëm për këtë gjë, do të tregoj pak po. E qartë. Si Shqipëria, ashtu edhe Maqedonia e Veriut janë në një moment pritjeje për të antarësuar. Kështu që dëshira dhe aspirata dhe Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut janë të përafërta, janë të ngjashme. Ndërkohë, paralelisht ka edhe kemi edhe agendën e gjelbër dhe në drejtim të konektivitetit, plani që po bëhet nga Bashkimi Evropian përmes reformave që shkojnë për vendet e Ballkanit Perëndimor. Si e vlerësoni ju, sa tafta janë si Shqipëria, si Maqedonia e Veriut për thithur ose për të implementuar për të shkrirë të vetja agendën e gjelbër? Kështu, unë në një punim timin, në një artikull shkencor që kisha botuar para një muaj e gjysëm, vistë e kisha për ekonominë cirkulare, dhe aty hasëm me një informat jashtëzakonisht shumë të rëndësishme për shtetin e Maqedonisë së Veriut, dhe potenciali i Maqedonisë që mund të ketë në qoftë se implementon agendën gri, dhe aty vetëm nga biznesi mund të bëshim para deri në 200 milion euro për vit, dhe më thonë qarkullimi i parat në këto kushtet të cilën jemi. Më thonë, pas një farloj reforme të cilën mund të bëhet, mund të implementojnë nga ana Unionit Evropian. Mund të shifni, nga kjo shifet kapaciteti jashtëzakonshëm të cilën këto shtete kanë nëse implementojnë agendën e gjelbër. Për fat të keq, përsëri do të them, me investimet kapitale të cilat shteti i Maqedonisë i bën kohën e fundit, nuk të regon gatishmëri për të implementuar agendën e gjelbër, për disa arsye shumë ndoshta në këtë situatë atyre vinë racionale, duke dashtur që të mbaj ende ekonominë që e ka pasur deri tash dhe të mos bëj reforma të caktuara për të bërë agendën e gjelbër, ato ende shkojnë atë ekonominë tradicionale dhe kjo do të na kushtoj ne. Por ama, ajo që më bën mu të jem pak optimizëm në këtë moment të caktuar është insistimi nga Unioni Evropian që me çdo kusht këto vendet tona që të bashkëgjiten agendës së gjelbër, sepse nuk ka mënyrë tjetër për arsye se ju shihni nga kjo kriza e fundit energjetike dhe kriza ushqimit e shihni sa jemi ne vulnerabël në këtë situatë nëse jemi jashtë këtyre proceseve të cilët i ka Unioni Evropian. Maqedonia e Veriut për fat të keq ende nuk ka marrë ndonjë iniciativë për të implementuar projekte për agendën gri. Kemi pasur një muaj më parë bonofesare kemi shtypur të cilët kanë qenë pikërisht ato i thëshin green bonds, më thonë bonofesare të gjelbërta, ishte një shumë simbolike, por që filluan disi Banka Popullore dhe Ministria e Finansave të filloj që pak të rrisë pak vendisimin, jo vetëm të qytetarëve, po edhe të institucionëve, se dhe duhet pa tjetër të fillojm të bëjmë projekte nga kjo agenda. E tash, kjo takimi, i cili prap do të rikthejmë në takimin të cilën e kishin dje Ministrat e Finansave të vendeve të Ballkanit, në jep edhe një sinjal plus, sepse përveç projekteve të cilat mund t'i bëjmë si potencial shtetet tona, do t'kemi edhe ndihmën e Unionit Evropian në implementimin e agendës gri, duke filluar nga ekonomia cirkulare, nga green, nga green economy, si thënë, edhe marketing gri e tjere. Gjithë kjo do të
mendoj se do të ketë një farloj rezultati në një periud kohore të caktuar, në momenti kur do të fillojmë bisedimet për antarësim në Unionin Evropian. E qartë. Mirë, ndërkohë, zoti Baush, për të kaluar pak te diskutimet e buxhetit në Shqipëri u miratua sot buxheti viti 2024, ndërkohë që në Maqedoninë e Veriut vijojnë diskutimet. Në fakt, si në çdo vend edhe Maqedonia e Veriut ka pasur zëra pro, kundër, ka pasur qëndrime si nga aktorët vetë të shtetit, po nga ana tjetër edhe të ekspertëve të ekonomisë. Disa ekonomistë kritikojnë propozim buxhetin që mori dritë jeshile nga qeveria, duke vlerësuar separate munguara, përkatësisht 545 milion euro do të huazohen me kamata të majme. Dhe disa prej tyre do të kursehen nga investimet kapitale, pra do të ketë më pak. Ju si e vlerësoni, si ekspert ekonomie, buxhetin e Maqedonisë Veriut për 2024? Do më lejoni të jem pak kështu në aspektin historik, do të flas pak për buxhetin e vendit tim. Unë jam një do kritikueset më të mëdhej të këtij buxhetit, për arsye se për çdo implementim të buxhetit, të gjithë ministrat dhe kushtetarët tanë për çdo herë e flasin se buxheti është zhvillimor. Asnjë komponent në buxhetin ton të Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk ka komponent zhvillimore. Pse e them këtë? Për arsye se të gjithë mjetet të cilat janë të parapara për investimet kapitale në vendin ton, prej pavarësisë së Maqedonisë nga shteti Jugosllavisë deri sot, nuk e kanë kapërcyer 40% në realizimit, gjë që më bën të them që nuk kemi një buxhet zhvillimor. Edhe ky i këtij vitit është po i njëjti, vetëm se është pak më i rëndë, më thënë, më peshë më të madhe. Edhe do të filloj nga jo se unë nuk mund gjej mënyra se si mund të parashikoj ekonominë e vitit 2024, për arsye se është një moment jashtëzakonisht shumë i rëndë për të gjithë ato që analizojnë ekonominë, duke pas parasysh të gjithë parametrat e institucione relevante botërore nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, të cilët parashikojnë se edhe viti 2024 do të jetë ende pjesë e krizës. Nëse keni ndjekur edhe drejtori e Bankës Federale Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe të Bankës Qendrore të Unionit Evropian, ato ende janë shumë pesimist se kjo krizë do të kalon. Dhe ne tash krijojmë një buxhet të cilën do të kemi një rritje 3.4% dhe një të GDP-s dhe një inflacion i cili nuk do të jetë më shumë se 3.5 ose 3.7% në kuadër të shtetit tonë. Dhe për momentin ne jemi, Shqipëria është shumë më mirë se ne inflacionin, ne jemi me 9.5 inflacionin këtë vit, dhe duke pas parasysh se jemi jashtëzakonisht kalojmë në vitin tjetër me këtë inflacion, do të jetë tepër rëndë që ne ta përfundojmë vitin me 6.5%. E tash, ku flasim për buxhetin, kemi një moment ku në buxhet parashikohet rritja e pagave minimale në moment kur ne jemi në krizë ekonomike. Dhe kemi parametrat e inflacionit që janë në rritje. E tash, në momentin që në Republikën e Maqedonisë do të rritet paga minimale, në të gjithë sektorët është patjetërsueshëm të rritet paga me 1% të caktuar, gjë që është kalkuluar në buxhetin e këtij viti. E tash, e gjithë kjo, që është një parloj absurdi në vetë vetën, e gjithë kjo është për arsye se ne kemi një vit i cili do tjetë zgjedhor. Ne kemi dikun në muajnë e 5 dhe në maj dhe në qeshor do të kemi zgjedhje presidenciale dhe do të kemi zgjedhje parlamentare. Dhe në dy procese zgjedhore, dhe në këto dy procese zgjedhore është e pa mundur që buxhetit të edhe në aspektin e shpenzimeve dhe në aspektin e hyrjeve nga tatimet, nga të gjithë gjërat të cilat hyrë në buxhet të realizohet dhe në muajin e 6, ashtu që qeveria arshme gjën e parë që dhe duhet të bëjë rebalansin e buxhetit, ose atje e thoni është rishqyrtim të buxhetit, gjithë që gjdo herë është bërë të vendin tonë, dhe gjë e parë që shkurtohet nga ky rebalans është investimet kapitale. Investimet kapitale janë kyç për shtetet si tonat, për arsye se këto japin dimensionin e zhvillimit ekonomik të një vend. Republika e Maqedonisë, për dallim nga gjithë vendet e Ballkanit, është në një situatë jashtëzakonisht shumë dramatike.
i analizojmë në të gjithë, analizojmë edhe Serbinë, edhe Kosovën, edhe Bosnën, edhe Malin e Zipa, edhe Shqipërinë. Apo Maqedonia është një situatë jashtëzakonisht shumë, shumë të rëndë, për arsye se Maqedonisë përveç që i kërcënohet zvoglim i aktivitetit ekonomik, Maqedonia shkon në një farloj stagflacioni ekonomik, kështu si thot edhe banka, në banka botërore. Parat do të huazohen, ne kemi borxhin publik, e kemi ndër nivelin e Shqipërisë, mirë po duhet ta keni shumë parasysh se në Republikën e Maqedonisë borxhet nuk miren për investime kapitale, por për shpërzime operative. Dhe ne, gjdo, ose për shpërzime operative, ose për ekipë të borxheve të tjera. Nga buxheti shtetit. A thënë, është një moment, shivni, unë edhe studentëve të mi ju them se shtetet nuk vdesin, dhe shtetet dhe sa do që të huazojnë, do të jebë çdo kush huazime mirë, po ne të harojmë në një periud kohore caktume se do të kemi rritje ekonomike. Por arsye se kjo e ngul fat ekonomin dhe aktivitetin ekonomik të këtij vendi. Ne shpëtimin e vetëm do të kemi në për këto iniciativa evropiane dhe fondet evropiane të cilët aty ishte e pash në raportin të cilën edhe ju si medium e kishit cekur, të mund të kemi një aktivitet ekonomik mbi 10% nëse implementohen të gjithë reformat të cilët i kërkon Unioni Evropian. Por çdo herë ka një nëse. Por arsye se këtu te ne është jashtëzakonisht rënd ku shifet ki modeli i buxhetit të shtetit. Ndërkohë, propozim buxheti ku parashikohen parashien pagat sektorin publik për vitin e ardhshëm ka shkaktuar paknajsi edhe nga sindikalistët në Maqedoninë e Veriut, të cilët kanë vendosur dalin protesta masive në datën 24 nëntor edhe në 2 dhjetor lidhur me rritjen e pagave që dyshojnë se nuk do të bëhet sipas marrëveshjeve të përgjithshme kolektive që arritën si vjet. Edhe nga Konfederata e Organizatave Sindikale të Maqedonisë thonë se rritjet pagave duhet ketë për së paku 30% punësuarit në sektorin publik dhe në sektorin privat, ndaj do të protestojnë. A mendojnë që duhet kenë efekt këto protesta në dimensionin e vetë? Nuk e di, sa jeni të informuar, e gjithë kjo filloj nga rritja e pagave të funksionarve të emëruar nga qeveria për 78%, një gjë që e gjë që e rinte ngrirë kjo mas nga gjukata kushtetuse dhe në moment të caktuar u lirua, por në moment kër Maqedonia qëndron të në krizë. Dhe kjo bëri një farloj efekti psikologjik edhe të qytetarët edhe të sektori publik edhe të gjithë. Dhe kjo neve të për momentin, kjo mas kthehet në mënyrë bumerange. Para mendoni, për një moment i ngritën rrogat për 78% dhe qeveria mundohet që të bëjë një farloj nivelizimi me këto paga që është tepër rëndë sepse do duhet shumë ligje të ndrojnë. Shihni sa çfarë dëmi bëhet për një moment të caktuar, për një vendim të cilën miret. Është shihni në aspektin ekonomik tash e flak, nuk e flas në aspektin njerëzor. Në të rritën pagat, kjo është një pjesë sociale në të cilën jemi në një situatë krize dhe njerëzit do duen të t'i kënë pagat të rritura. Por besoni, ne jemi në një fazë të inflacionit 9.5%. Në këtë do t'a mbyllim vitin. Edhe, mos haroni, ne kemi edhe përkufizimin e çmimeve të produkteve bazë. Në momentin që kjo masë do të rritet, dhe në momentin që do të rriten pagat në sektorin publik, edhe në sektorin privat, do të rritet paga minimale. Kërkesa do të bëj presion jashtëzakonisht shumë të madh të oferta. Në atë moment që oferta e ka këtë presion të madh nga kërkesa, atër do të fillojnë përsëri të paraqitet inflacioni në shtetin tonë, dhe kjo nuk është gjë e mirë për ekonomi, nuk është gjë e shëndetshme për ekonomi. Por arsye se ne kemi më një ekonomi të ngjeshur, një inflacion të ngjeshur. Ne kemi mbrenda, qytetari i Maqedonisë së Veriut e ndjen në aspektin psikologjik më inflacione. Kjo nuk ka moment që ne mund të luaj me numra. Është një situatë që është tepër e rëndë në aspektin ekonomik që të tekalohet kjo inflacion psikologjik që i ka kapluar qytetarët tamë. Dhe besoni se një masë e madhe qytetarëve të Republikës së Maqedonisë, nuk flasë për ne që jemi të
situuar mirë, që kemi disa paga, rroga, mund të bijetojmë këtë situatë, edhe pse dhe ne shkojmë nga varfrimi, nga aspekti psikologjisë, por kemi një masë, jasë kuni shumë kritike në të populatë, të qytetarë të Republikës së Maqedonisë, verët që nuk mundet ta përballojnë inflacionin. Dhe pa tjetër në këtë buxhetin zhvillëmor, duhet të ketë një palë komponente sociale që të mbrojnë këta qytetarë dhe të mbrojnë disa biznese të mos falimentojnë. Dhe në është, kështu është me të vërtet, ekonomistët kanë një farë defetizmi çdo herë, por kjo është realiteti, këto janë numra dhe kjo është mënyra se si paraqiten gjërat. A vlerësoni një projekt social, buxhetin e Maqedonisë Veriut për vitin e ardhshëm, në mënyrë që të normalizohet ky inflacioni mendor i qytetarëve? Unë mendoj se të gjithë këto që i than në buxhet, nëse nuk për çështje zgjedhjeve, nëse nuk fillojnë të ngrejnë rrogat e sektorit privat, të rrisin, do të bëjnë një farloj një problematik pak më të madhe. Nuk kemi politik sociale në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe në shtetet e Ballkanit perëndimor, në përgjithësi plas, nga të gjithë. Po nuk kemi një agjend ku të cilën do të mundemi të bëjmë një politik sociale. Edhe pse është një paradoks se edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe në Shqipëri janë partitë socialiste në qeverisje, nuk ka një farloj agjende të cilën mund të mbrojnë qytetarin e varfër nga kjo situatë. Edhe në të njëjtën kohë të mund të bëjmë, të kenë kapacitet të krijojnë rritje ekonomike. On është jashtëzakonisht të rëndë, edhe pse u tha edhe nga kryeministri Kovacevski, edhe nga ministri i financave Fatmir Bislimi, se do të kemi një farloj komponente sociale do t'ju ndihmojnë, por jo konkretisht, nuk kemi konkretisht. Nuk është komponente sociale të ndihmojnë vetëm me para këtyre kategorive, po është një komponent tjetër në cilën quhet sigurinj, quhet shëndetësi, quhet transport, etj. Gjërat të cilat atyre do t'va mund t'a lehtësoni mënyrën e funksionimit dhe t'va ktheni një farloj shpresë se ato mund të punsohen, mund të jenë pjese e GDP-së të këtij shteti, kështu shumë thjesht ta them, dhe jo të jenë vetëm në barë të shtetit. Kjo komponent është shumë mungesë e madhe edhe në Maqedoninë e Veriut, do të guxoj ta them këtë edhe të njëjtën edhe për në Shqipëri. E njëjtën do. E qartë. Mirë, unë ju falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt, Zoti Baush, dhe për ekspertizën tuaj që sollët nga Maqedonia e Veriut.